Alo. Përshëndetje, zëvëns minister. Përshëndetje, Arden. Shpesoj që nuk për ju pengoj fillimisht, po nisi me njerë me disa pytit drejt për drejt, asë më mërë mendja që jeni në ndoni të kemë. Para rruga për Rrugov, a mund të ndërhyët, është në gjenje degraduar në fakt, me kanë dërguar sërish foto, që a mundohë në fakt me rrugën atje? Po, ne kemi shpallë të nderin për projektimin e komplet rrugës prej pej kuqisht Çakor. Dhe më thënë, për të bërë projektin kryesor të rrugës, por në ndërkohë kemi pas një kontrat për sanimin e rrugës që shkon për Rrugov. Ajo për atë kontrat ka fillu një procedur gjithësore, më thënë është ngrit një akt akuzë, dhe ne jemi të këshyrë mundësin para dimrit me kontrata të mirë mbajtjes, me sanu, me regullu, kudo që mundemi, se aty ka dhe disa rëshitje, edhe bashkë me komunën e Pejës jemi të diskutu për me bëni zgjidhje që mos me pas probleme gjatë sezonës e dimrit. Kurse për vitin tjetër mandej kemi nda buzgjet për me bo rrugën me projekt zvatus. Pra, mund të ketë një ndërhyrje që të paktën sezoni dimrit, po, se atje ka shumë biznese që e kanë shumë të rëndësishme këtë sezon, në fakt, e keni parasysh. Pa tjetër që do të ketë, jemi të koordinu edhe me komunën e Pejës, jemi të e prit ata kanë angazhu një kompani projektuse, që do vendet ku kanë ndodhë rëshqitjet, me na i dërgu një projekt për atë pjesë, ku ka nevoj me u vendosë pilota, të betonit për me isanu këto dhe me kontrata që i kemi aktive ne intervenojmë gjithsesi para dimrit edhe rregullojmë. Kurse për vitin tjetër kemi nda buxhet sepse do ta kemi në pjesën e parë të vitit tashëm sigurisht kena të përfunduar projektin kryesor të. Ka ndonjë ndërhyrje që mund bëhet në ndonjë pikë neurologjike të kësaj rrugës Prishtinë-Gjilan se ka shumë ankesa në fakt qytetarëve. Prishtinë-Gjilan e kemi shpallë të nderin për komplet rrugën. Jemi të punu në pjesën prej Gorenjes e deri në Graçanic dhe kemi shpallë dje ose par dje, ose së di, para të më thonë 3-4 dite o shpallë të nderi për komplet rekonstruimin e rrugës prej Kishnicës e deri në Bërsalc. Po ideja është para dimrit në fakt këto intervenimet e dura. Po ato. E kemi edhe rrugën Prishtinë-Podujeva, do të përfundojë paktën ajo, a do të jetë më e lehtë çarkullimi? Do të jetë më e lehtë, ne po presim të deri në fund të vitit me përfundu komplet shtresat e asfaltit për Prishtinë-Podujeva. Për Prishtinë-Podujeva. Mirë, urojmë që të jetë kështu. Kam një çështje teknike në fakt kësaj përket transportuese, zonës ministër. Këta po ankohen në mungesën e një leje për të transportuar kur janë për të shkuar për të marrë në fakt import, për të sjellur materiale. Thonë që nuk ka marrëveshje Kosova me Bullgarinë, me Maqedoninë dhe Turqinë, në mënyrë që të shkojnë pa pagesë. Detyrohen që të vendosin një lloj ngarkese këtu, edhe kur janë dhe të shkojnë kinë se janë të ngarkuar sepse ndryshe nuk i lejohet dot çasja deri në Turqi. Që një marveshje mund shmenë i valetëson pagesën. Ne jemi, vazhdimisht kemi takime me shumicën e shteteve, me disa pejtyre kemi marveshje, edhe me Turqinë kemi një marveshje, po marveshja nuk është e favorshme për neve, se numri lejeve shumë i vogël. I kemi dikon 500 leje për shumë. Dhe tash transportuesit e kanë gjetë një farë forme, ngarkojnë letër prej këtu me dërgu në Turqi, mënyrë që me marrë një ngarkesë kur kthehen, që më u konsideru që po qojnë malë dhe po marrin malë, për këso rase nuk ju duhet leja. Në të kundër të numri është shumë i kufizum i lejeve dhe Turqia nuk më nëjë rritë këto. Me Bulgarinë i kemi pak ma mirë situatën, përshka këtë i kemi 1500 leje që është për kalim tranzit, por ata zakonisht mas kërkesave tona e rrisin këtë numrin e lejeve tranzit. Me shtetet tjera kemi marrëveshje, me Maqedoninë kemi një problem, sepse ata kërkojnë liberalizim komplet dhe nuk kemi pas dakordons, kemi pas shumë takime,
deri më tani nuk kemi arrit me në nëshkru marveshje, për shpresojmë që tash të vazhdojmë që ato takimi që ta kemi një marveshje për çështën e transportit. Pse nuk na konvenon neve një liberalizim? Jo, nuk na konvenon sepse ata kanë kompani shumë atë fëqeshme të transportit dhe nuk lej, në këtë formë sepse nuk e kemi mas një shtet të liberalizum këtë çështje as me Shqiprinë. Dhe kompanit e tyre mande nuk do të na lejonin që të zhvillohen kompanit tona të transportit. Qartë, kuptova. Mirë, do të mbesim kontakte, do flasim dhe herave tjera. Faleminderit që ishit drejt për drejt. Ishte zëvëns ministri Sanë Dërmishi, përsa që qartësuam dy çështje shpejt e shpejt, ikim tek Naimin në Zhakov në lidhje direkte, çfarë po ndodh atje në hall me shtyllat elektrike. Hajde Naim, ku je, çka po ndodh? Apo nuk e kemi ende, nuk më dëgjon ende Naimi. Në cilën pjesë të në Novosellim, me banorët e Novosellës së Zhakovës, atje ka probleme shtyllat elektrike, kemi pasur edhe foto kam përshtypjen apo e video, kjo është video që e kishim.